Gjyqeta e apelit ka dënuar me 55 vjet burg Emiliano Shullazin dhe pjesëtar të tjerë të bandës së tij akuzohen për vrasje, trafik droge dhe kanosje. Berisha akuzonash për bashën nga devolli për Toyota Yaris është pjesë e organizatës kriminale, drejtësia belge ka nisur procedimin ndaj tij. Reshjet e shiut për mbytin Shkodrën, ujë mbulon rrugët dhe sheshet, ndërsa në zonat bregdetare stuhit të pezullojnë lundrimi në anjeve të peshkimit. Bashkia e Tiranës vendoste të gjitha lavazhet, serviset dhe gomiserit që janë në katet e para të pallateve shkaktojnë ndotje akustike. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të padisë në prokurori 67 numërues që kryen manipulime me votat, përballen me drejtsinë dhe 20 komisioner. Do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve. Gjykata e posaçme apelit i ka dhënë fund procesin ndaj Shullazit dhe shokëve të tij, duke i dënuar ata përfundimisht me 55 vjet burg. I cilësuar si kreu i bandës, Emiliano Shullazi është dënuar me 14 vjet burg. Pjesëtarët e grupit rëndojnë një sër akuzash të rënda nga vrasje, trafiku i drogës dhe kanosje. Pas 2 vjetësh ka marrë fund saga e gjyqeve për Emiliano Shullazin dhe grupin e tij, të akuzuar për një sër krimesh të rënda. Në seancën e 84, gjykata e posaçme apelit ka dënuar me vendim të formës së prerë me 55 vjet burg Emiliano Shullazin dhe antarët e grupit të tij. I akuzuar për gjobvënie dhe krim të grupit të strukturuar kriminal, Emiliano Shullazi është dënuar me 14 vjet burg. Gjithashtu togat e zeza kanë dënuar me 12 vjet Gilmando Danin, Endrit Qyqian dhe Endrit Zelen me nga 10 vjet burg, ndërsa Blerim Shullazin me 9 vjet burg. Trupa gjykuese e përbër nga Strit Kalaja, Miliana Muça dhe Daniela Shirka lanë në fuqi vendimin e shkallës së parë. Ndërkohë Shullazi vjen të ketë edhe një tjetër mas sigurimi arrest me burg, kjo pasi u akuzua nga SPAK për vrasjen e Vajdin Lamajt dhe Artan Arsit, ngjarje ndodhur në vitin 2005 në Tiranë. Aktualisht, Shullazi dhe e shoku i tij Endrit Qyqja janë të izoluar në regjimin 41 bis, pasi Ministria e Drejtësisë kishte dyshime se vijojnë të kontrollojnë botën e krimit nga qelia. Te zgjatja e procesit gjyqësor ndaj Shullazit ishte edhe për shkak të avokatëve mbrojtës, pasi refuzonin me pretendimin e shkeljes së të drejtave të njerëzit. Pavarësisht bojkotit, kryetarja e trupit gjykues urdhëroi vijimin e procesit ndaj të pandehurve pa prezencën e avokatëve. Emiliano Shullazi është një nga emrat më të përmendur në Tiranë dhe drejtonte një nga bandat më të fuqishme të kryeqytetit. Ai është akuzuar shpeshherë për vrasje, shpërthime me tritol, trafik droge, gjobvënie, kanosje e të tjerë. Për emrin e Emiliano Shullazit ka reaguar jo pak herë edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, duke e konsideruar si një nga kokat e krimit, i cili sipas selisë diplomatike amerikane duhej dënuar nga drejtësia e re. 55 vite burg në total ka qenë pretenca e prokurorisë së posaçme për grupin e Avdylajve. SPA ka kërkuar 10 vjet burg për Astrit Avdylin, i njohur si kreu i grupit të Shijakut. Ky i fundit u arrestua për dosjen 339 në kuadër të operacionit Volvo për laboratorin e kokainës në Has. Prokuroria ka kërkuar gjithashtu 9 vjet burg për Jasin Avdylin, i akuzuar për grup kriminal të drog, ndërsa për Skënder Salën dhe Xhemal Shalën organi i akuzës ka kërkuar nga 12 vite e burgim. Gjatë hetimeve rezultoi se Astrit Avdyli dhe antarët e tjerë të grupit trafikonin drog në sasi të mëdha nga Shqipëria në drejtim të Italisë dhe vendeve të tjera europiane. Policia e Shkodrës zbuloi një ambient të përshtatur për kultivimin e kanabisit në kushte laboratorike, gjatë aksionit u sekuestrua lëndë narkotike dhe u arrestua pronari i shtëpisë dhe bashkëshortja e tij. Këto janë momentet kur policia e Shkodrës zbuloi një laborator droge në fshatin Iran. Laboratori i cili shërbente për kultivimin e kanabisit ishte ngritur në bodrumin e banesës së 55 vjeçarit Qovalin Vuksanaj, i cili u shpall në kërkim. Ndërkohë u arrestua bashkëshortja e tij, Mariana Vuksanaj, 42 vjeç. Operacioni u zhvillua pas informacioneve të siguruara në rrugë operative. Si prova materiale u sekuestrua 139 kg kanabis, 132 fidan narkotikësh të kultivuar në vazo, 63 lampa elektrike, pajisje të tjera materiale që shërbenin për kultivimin e drogës nëpërmjet lampave elektrike, si edhe një automjet.
Gjithashtu, gjatë aksionit, në këtë banesë u konstatua dhe një lidhje pa ligj me energjisë elektrike. Ndaj çiftit Vuksana e rëndojnë veprat penale, prodhim dhe shitje narkotikve, kryer në bashkëpunim, kultivimi i bimve narkotike, kryer në bashkëpunim dhe vjedhja energjisë elektrike. Një 66-vjeçar u arrestua nga policia e Lezhës pasi u kap me kanabis dhe me një arsenal armësh, në pranga përfundoi Shefki Brunga, i u ndalua pasi në banesën e tij policia gjeti 6 kg kanabis, 930 fishek, 6 kallëp eksplozivi C4, 7 granata defensive, kapsolla detonatore, pajisje metal kërkuese, kundra gaz ushtarak, si dhe 3 aparate celular. Gjithashtu, sekuestrua edhe një pushkë gjysmë automatike, e cila u gjet në shtëpi që i moshuar e kishte në lur. Ai akuzohet për mbajtje pa leje të armëve të zjarrit, armëve shpërthyese dhe municionit luftarak dhe prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Dhuna në familje, krimet kundër personit, por edhe aktiviteti i krimit të organizuar kanë shënuar rritje. Ky fakt u pranua dhe nga drejtori i policisë Gledis Nano gjatë raportimit në Komisionin e Sigurisë. Por çfarë duhet të ndryshojë policia në strategjinë e saj kundër krimit? Me ne në studion e lajmeve sot është Fation Softa, ish drejtues policie. Sot i Softa, përshëndetje, faleminderit që jeni në edicionin qendror të lajmeve. Përshëndetje dhe faleminderit juve. Shifrat tregojnë një rritje alarmante të krimit në familje. Pse dështon në këndvështrimin tuaj policia për të parandaluar apo për të evituar ngjarje të tilla në një mas kaq të madhe? Situata si edhe ju e paraqitët, po dhe si dhe drejtori i përgjithshëm ka paraqitur në Komisionin e Sigurisë, është një rritje e krimit në familje. Dhe kjo gjendje e rritjes së krimit në familje ka sigurisht dhe analizën dhe shpjegimet e saj. Ka qenë një situatë e cila ka ndikuar ana ekonomike, ka ndryshuar pas Covid-i, ka ndryshuar konfliktet të rritura, të cilët kanë sjellë dhe kanë agravuar deri në pikën e krimit, jo vetëm të dhunës, po dhe të vrasjeve që kemi si informacione. Por sigurisht e policia ka kusuret e saj dhe policia ka problemet e saj, pjesa e punës së rënjës, intensitetit punës në policisë, profesionalizmi i saj dhe pjesa e një pjesë e vogël sigurisht e inkriminimit të forcave të policisë dhe ajo ka pasur uljen e eficiencës së punës së policisë. Rritje ka shënuar edhe krimet kundër personit. Vetëm këtë vit janë gati 12 raste më shumë se sa viti i kaluar. Duhet të ndryshojë diçka në strategjinë, në planin e punës së policisë? Rritja e krimit ka pasur dhe kjo shpjegimet e saj, por sigurisht duhet ndryshoj strategjinë e punës policisë, duke filluar që nga niveli profesional i drejtuesve të lartë, e deri tek hallkat e poshtme, deri tek inspektori dhe oficeri policisë gjyqësore. Pra deri tek ajo qeliza e policisë e cila vepron në njësinë e banimit, aty ku banorët janë, por jo vetëm ndryshimi kësaj të anës profesionale tyre, por edhe punën me komunitetin. Në qoftë se nuk ka një bashkëveprim me komunitetin, nuk mundet të kesh një rezultat, sepse e para është informacioni në mënyrë të tillë që ti të bësh parandalimin e ngjarjes, se pastaj po të ndodhë ngjarje nuk ke çfarë të diskutosh. Që iku në drejtim pa dietur, do ta kapim autorin pa rëndësi ka. Ne shkojmë gjithmonë edhe nga lajmi që japim, po edhe nga mënyra se ne bëjmë analizën, ne themi personi që iku ose personi në kërkim ose personi do kapim, por ne nuk pyesim kur çfarë ndodhi me atë që psoi. Për shembull, si rastin e dhunës, si rastin e dhunimeve, si rastin e situatave të ndryshme që kanë ardhur. Pra ne duhet merremi edhe me ato që pati pasojën. Dhe çfarë do bëjmë dhe me të? Sepse nëse ne nuk ndiejmë dorën e shtetit, nëse nuk ndiejmë dorën e shoqërisë, atëherë kjo shoqëri vazhdon të lëngojë dhe ky lloj lëngimi pastaj duhet të kemi përsëri krim dhe vetëm krim. Si e vlerësoni ju zbulueshmërinë e vrasjeve mafioze në Shqipëri? Zbulueshmëria sigurisht ka qenë e dobët, sepse mbi të gjitha ka munguar informacioni. Fakti që ngjarjet ndodhin, dhe ngjarjet ndodhin në qendrat e banuara, që ngjarjet ndodhin në mes të qytetit dhe qëllohet me armë të azhësimit masiv, tregon edhe një që s'ka informacion. Dhe që nga momenti që ti nuk ke informacion, pastaj vjen ke zbulueshmëria. Nëse do të kesh një informacion të detajuar, sa grupe kriminale ka, territori që ata veprojnë, kush janë lidhjet e tyre, sepse asnjë krim nuk është i vetëm, në asnjë krim nuk mund të jetë shkëputur. Ai jeton në një ambient shoqëror, jeton në një ambient politik, jeton në një ambient ku
një drejtues të policisë apo të pushtetit lokal apo të organeve ligjzbatuese dhe jenë terren. Dhe ky informacion duke pasur dhe burimet financiare të tyre. Nga vin këta burime financiare sepse gjithë krimet që ndodhin nuk vijnë vetëm për akmarri, vijnë edhe për shkak të konflikteve dhe konfliktet vijnë për shkak të konkurrencës ekonomike. Si për drogën, si për armatimin, kanë një historik. Dhe në qoftë se ti nuk ke një zbulueshmëri, pra nuk ke një informacion paraprak, atëherë ti shkon ke zbulimi, po çfarë do bësh me zbulimin? Zbulimi pastaj sigurisht vjen edhe më i dobët, sepse ti nuk e mbjell besim tek publiku dhe publiku ka të vështirë të japë informacionin. Po ta shikosh, themi që kush i jep informacion për publikun do afrohet kaq euro. Po nuk është problemi me dhënë euro, problemi është ti nuk e investuar tek publiku që ky publik t'japi. Ka pasur shumë raste që kur është dhënë një informacion një punës e policie, ai që ka qenë i përfshirë ose i përfshirë në këtë grupe, ai e ka pasur informacionin po nga ky punës e policie. Dhe ka ardhur probleme, ka shkuar ai dhe ka bërë presion. Ose ka qenë i kërcënuar edhe vetë qytetari. Atëre duhet ndërtohet një marrëdhënie shumë e mirë, besimi rreth parë midis policisë dhe publikut. Dhe për ta mbyllur shkurtimisht, si vlerësoni ju perceptimin besueshmërinë e publikut ndaj punonjësve të policisë ndaj uniformave blu? Perceptimi është në rënje. Sigurisht për këtë përcaktim duhet një jo sondazh, por duhet një lloj komunikimi me publikun. Për shembull, ky duhet bërë si është në raport me 2020-ën, 2021-shi, si është në raport me 3 mujorën e parë, me 6 mujorën e parë. Nuk ka një perceptim zyrtar që ne themi si e percepton publiku. Ne vetëm flasim si ekspert ose si media dhe themi perceptimi i publikut. Kush e mat? Dhe këta masë duhet të ketë një formë krahasimore. Dhe kjo formë krahasimore unë mendoj se duhet bëhet një statistikë e bërë nga shoqëritë civile në mënyrë të tillë që të bëhet të vlerësimi. Se po të pyesësh policinë, gjithmonë e nxjerrin gjëra, çdo lloj policie, flasim pavarësisht nga koha dhe nga partia A apo partia B, gjithë nxjerrin të shkëlqyer formën punën e policisë. Normalisht fakti që nuk është e shkëlqyer, po vjen dhe rëndohet, tregon që nuk është kështu. Gjëja e vërtetë është ndryshe. Gjëja e vërtetë është ajo që qytetarët ndjejnë. Ndjejnë tek siguria në shkollë, ndjejnë tek siguria në rrugë, tek siguria në trafik, tek siguria tek prona e tyre. Shiko, po sulmohen pronat, po vjedhen pronat. Sot kanë pasur një mundësi të takojnë një person dhe u habita, domethënë, ai më thoshte për vjedhjen e ullinjve. Domethënë, jeton në zonën e Lukovës dhe më thotë që vjedhja është e asaj natyre që po dëmtohet ulliri, pra nuk e vjedhin duke e vjelur, por shkojnë duke i prerë me sharra dhe me lopata dhe me kazme presin ato. Dhe thotë nuk bëj dot denoncim, sepse po të bëj denoncim, ai thotë po denoncove dy të vita do vita djeg plantacionin e ullirit. Pastaj, shiko, ulliri është një vlerë ekonomike që edhe në kohëra të ndryshme ka qenë regjistruar dhe certifikuar dhe mbahet si. Pra, e mora tek ulliri, që sa vështirësi ka për të bërë një denoncim. Jo më tek pjesa që denoncon për dhunën, që denoncon për krimin, kur krimi dhe kriminaliteti sot është shumë i egër. Është shumë i egër, sepse shikojmë që jo vetëm që janë të armatosur me armë të 97-s, por janë dhe agresiv sepse nuk pyesin dhe kur bëjnë ekzekutimin, nuk pyesin se duhet gjej një vend që nuk ka qytetar. Po absolutisht në zonat më të banuara, në mes njerëzve bëjnë ekzekutime të kësaj natyre. Sot ofta faleminderit që ishit në emisionin qendror të lajmeve. Vjoj më tej me të tjera zhvillime. Sali Berisha ka shpërthyer në akuzat forta ndaj Lulzim Bashës, përpara demokratëve të Devollit i ka deklaruar se kryetari i PD-s është pjesë e organizatave kriminale. Sipas Berishës, Basha është ndjekje penale nga drejtësia belge. Ish-kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha nga Devolli ka artikuluar akuzat forta ndaj Lulzim Bashës për çështjen Toyota Yaris. Gjatë takimit me demokratët, Berisha kërkoi edhe një herë dorëheqjen e kryetarit PD-s, duke e cilësuar Bashën edhe antarët e organizatave kriminale. Po drejtësia belge nuk varet nga Edi Rama, është drejtësi e pavarur. Ndaj dhe ajo ka nuhatur dhe ka kërkuar marrjen e tij me forcë në pyetje dhe procedimin penal. Tani edhe një herë duhet i kërkoj këtu në emër tuaj, i jep dorëheqjen Edi Rama, të ka mbajtur peng me dosjen në Shqipëri, po me dosjen në Belgjikë. E vërteta është që gjerë tani rezulton i shpallur antar i organizatës kriminale. Berisha sulmoi ashpër kryetarin e Partisë Demokratike për projektin e portit Durrësit, për çështjen Muzin, si dhe për votën pro ndryshimeve në ligjin për pastrimin e parave. Në vend se
ai ligj të shoqërojë me 10 amendamente, pen kryetari detyroi grupin të votojë për ligjin. Po pse thoni ju? Sepse ç'është e vërteta. Ai u akuzua nga prokuroria shqiptare për larje parash me dosjen Muzin. Nga Devolli, Berisha deklaroi se kuvonti 11 dhjetori do të shënojë rithemelimin e Partisë Demokratike. Ishkreu i PD-s shpjegoi se në këtë kuvont do ndryshoj statuti i partisë e një nen do të mbaj emrin e Bashës. Neni Basha do të jetë kryetari i partisë, i jep dorëheqjen në mënyrë automatike, humbet postin në rast se humbet zgjedhjet e përgjithshme. Kjo do jetë automatike. Jo në çdo rast mund të jetë dobishme, po është mërësisht e dëmshme në shumicën e rasteve, se ne në këtë mënyrë, prodhojmë bashër të tjerë, mos u kthefshin më kurrë si ai. Devolli shënon takimin e 26-të së Sali Berishës në të gjithë vendin prej 9 shtatorit, kur Lulzim Basha shpalli pezullimin e tij nga grupi parlamentar demokrat për shkak të shpalljes non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qyteti Shkodrës u përmbyll sot si pasojë rreshjeve masive të shiut, u imbuloi pothuajse të gjitha rrugët kryesore për shkak të bllokimit kanalizimeve, por moti ke i solli probleme dhe në Durrës e Florë, ku anijet e peshkimit nuk u lejuan të dalin në det. Mjaftuan pak minuta rreshje masive shiu dhe qyteti Shkodrës përfundoi në ujë. Rrugët kryesore u bën të pakalueshme, pasi niveli i ujit shkoi në disa centimetra. Shkaku bë bllokimi i kanalizimeve. Problemet më të mëdha ishin në qendër të qytetit, bulevardin Skënderbeg dhe lagjen Xhabie. Nga prezenca e madhe e ujit në rrugë u shkaktuan vështirësi në lëvizjen e mjeteve, por edhe të këmbësorve. Përkeqësimi i kushteve atmosferike nga ana tjetër detyroi autoritetet e portit të Durrësit që të pezullojnë daljen në det për mjetet e vogla lundruese dhe anijet e peshkimit. Situata po monitorohet nga ana e kapiteneris, ndërsa vijon normalisht lundrimi i trageteve drejt Italis dhe anas Jeltas. Pavarësisht detit të trazuar mëngjesin e kësaj të premteje, mbërritën në Durrës dy tragete të linjës së barit. Edhe në portin e Florës, për 24 orët e ardhshme u vendos që anijet e vogla të mos dalin në det, kjo për shkak të dallgëve dhe erës së fortë. Ndërkohë vonesa nga moti i keq pritet të ketë edhe në linjën e trageteve me Brindisin. Problem mbeten edhe zonat malore në qarkun e Korçës. Prej ditës së hënë fshati Panarit krahas bllokimit vuan mungesën e energjisë elektrike. Nga rreshjet e dendura të borës janë rrëzuar disa shtylla të rrjetit elektrik. Ndërkohë punojësit e OSHE-s janë duke punuar, por ndërhyrja është e vështirë për shkak të terrenit dhe dendësisë së borës. Rreshjet e shiut dhe të dëborës do na shoqërojnë gjatë gjithë fundjavës, temperatura do të ulen ndërsa pritet stuhi në zonat bregdetare. Kjo fundjavë do të shoqërohet me rreshje të dendura shiu dhe dëbore. Sipas meteorologëve, ulja e temperaturave do të prek më shumë zonën verilindore dhe atë juglindore, ndërsa nga dita e mërkurë pritet përmirësimi i kushteve atmosferike. Mbetet edhe kjo fundjavë në vijimësi me moto paqëndrueshëm, kryesisht rrebeshje shiu do të kemi gjatë ditës sot me në pjesën më të madhe të territorit, ndërsa gjatorëve të natës do të shfaqen rreshjet e dëborës në zonat malore, kryesisht verilindja dhe zonat malore juglindore të Shqipërisë. E shtuna paraqitet me rreshje të pakta, ndërsa dita e diel sërisht na rikthen rrebeshjet e shiut, rreshjet e dëborës sërisht mbeten prezente në zonat malore. Edhe fillimjava do të paraqitet me mot të paqëndrueshëm me rreshje shiu. Presim përmirësim të kushteve atmosferike vetëm mesin e javës që vjen, duke na rikthyer kthjellimet por rënje të ndjeshme të temperaturave. Temperaturat e ajrit do të luhaten nga -1 në zonat malore, ndërsa maksimumi parashikohet deri në 14 apo 15 gradë Celsius. Trafiku detar në Vlorë pritet të ketë probleme dhe vonesa për shkak të shpejtësisë së erës. Problematik do të jetë parametri i erës, ku shpejtësia e saj në ditë hapur arrin deri në 70 km në orë, duke sjell problematika në trafikun detar dhe dallgëzim deri në 6 apo 7 ballë. Muaji dhjetor do të jetë i ftohtë dhe do të shoqërohet her pas here me rreshje shiu.
Bashkia e Tiranës vendosi të ishte gjitha lavazhe, serviset dhe gomiserit që punojnë në katet e para të pallateve, shkak është bërë ndotja madhe akustike për banorët. Ndërkohë policia do të zhvendosë edhe lokale që shërbejnë si disko. Lavazhet, gomiserit si dhe lokalet ku luhet muzikë lart në katet e para të pallateve do të hiqen. Me vendimin e ri të Bashkisë së Tiranës ata do të zhvendosen. Ndërsa lejet e tipit C do të lëshohen në bazë të hapësirave strategjike jashtë zonave të banuara për të shmangur ndotjen akustike. Jemi bashkia e parë e cila do plotësoj në mbledhjen e ardhshme të Këshillit Bashkiak këtë vakum që ne kemi me lejet e tipit C. Pra ne do të emetojmë një leje bashkiake, një leje të qeverisës vendore për ushtrim aktiviteti ku në çfarë zonë nuk mund të ketë lavazh pos çdo pallati. Nuk mund zgjohen fëmijët çdo mëngjes me presionin e lavazhit. Nuk mund të ketë servis pos çdo pallati dhe nuk mund të ketë disko pos çdo pallati. Është pa imagjinueshme. Më mirë po ua them që tani, ne nuk do lejojmë më dhe nuk do japim më lavazhe pos pallati. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro u shpreh e gatshme për realizimin e këtij plani, që pritet të shtrihet edhe në qytete të tjera. Me një plan aksioni si ky që mendon të bëj Bashkia Tiranë, unë uroj shumë dhe jam totalisht në mbështetje dhe me agjencitë tona të varësisë edhe me ministrinë që ta krijojmë në Tiranë modelin. Velia i shtoi se do t'i jepen kompetenca të plota të gjithë punonjësve të policisë së shtetit dhe asaj bashkiake për zbatimin e këtij vendimi. Qeveria vendosi rregulla të tjera që mbrojnë qytetarët nga mashtrimet përmes blerjeve online. Tashmë konsumatorët do të kenë të drejtë që të kthejnë produktin brenda 2 javësh. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të padisë në prokurori 67 numërues të cilët manipuluan votat, me drejtësin do të përballen edhe 20 komisioner që dyshohet se kanë kryer votim të shumëfisht. 67 numërues do të kallëzohen penalisht nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ata dyshohen për tetërsim të votës në parlamentaret e 25 prillit. Të kallëzuarit i përkasin si numëruesve të Partisë Socialiste dhe asaj demokratike në 6 qarqe të vendit ku numri më i lartë është nga i Tiranës me 22 raste. Të gjitha shkeljet kanë të bëjnë me diferencën në rezultatin për e votimit për kandidatat, jo për partitë politike. Me drejtësinë për krimet zgjedhore do të përballen edhe 20 komisioner të cilët ishin të ngarkuar për të administruar pajisjet e identifikimit elektronik të zgjedhësve. Nga të dhënat që gjeneruan nga pajisjet PEI rezultoi se gjurma e gishtit të këtyre komisionerëve është vendosur më shumë se njëherë. Rasti kur është gjendur në qendrën e votimit numër 1, por gjendur në qendrën e votimit numër 2, do të thotë që kjo është e qëllimshme, se ti ke votuar një herë këtu, pse ke shkuar te qendra tjetër e votimit e ke vendosur shenjën e gishtit atje. Për 32 sekretarët që janë treguar të parregullt në administrimin e materialeve zgjedhore, do të jetë komisioni i ankimimeve dhe sanksioneve që do t'i ndëshkojë administrativisht. Janë të karakterit monetar po edhe disiplinor. Në ndim të organit të akuzës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do t'i çojë si prova materialet video nga qendrat e votimit e numërimit dhe të dhënat e dalën nga pajisjet e identifikimit elektronik. Numëruesit dhe komisionerët të cilët do të kallëzohen penalisht u identifikuan pas hapjes së 10% të kutive të votimit, proces i cili u krye për herë të parë pas parlamentareve të prillit, duke ju referuar të dhënave se nga rinumërimi 519 kutive, 67 numërues do të kallëzohen penalisht, numri atyre që mund të kenë kryer një krim zgjedhor duhet të ishte shumë më i lartë, nëse do të rinumëroheshin më shumë se 10% e kutive. Këshilli i ri emërimeve në drejtësi u zgjodh sot përmes shortit të hedhur në presidencë. Ky institucion duhet të bëjë renditjen e kandidatëve për në gjykatën kushtetuese. Trupat e pajet të 45 shqiptarëve që humbën jetën në aksidentin tragjik në Bullgari mbritën sot në Shkup. Të afërmit e viktimave refuzuan ceremoninë shtetërore për përcjelljen e tyre, ndërsa homazhet u mbajtën në aeroport. Mes ditën e kësaj të premteje, 45 trupa të pajet mbërritën në aeroportin e Shkupit e më pas janë përcjell për në banesën e fundit. Shqiptarët që humbën jetën në aksidentin tragjik të 23 nëntorit në Bullgari u identifikuan përmes analizës së ADN-s. 12 prej tyre ishin fëmijë. Familjarët e viktimave kanë refuzuar ceremonitë shtetërore, ndërsa zyrtarët më të lartë të Maqedonisë së Veriut ju bashkuan përcjelljes mortore nga aeroporti.
kryetarja e kuvendit Lindita Nikola, ministri mbrojtjes Niko Peleshi, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe të tjerë përfaqësues politik ishin të pranishëm në kryerjen e homazheve. Tragjedisë mbijetuan 7 persona, të cilët janë kthyer më herët në vendin e tyre, pasi morën trajtimin e nevojshëm mjekësor në spitalin e Sofjes. Një ditë më parë, autoritetet bulgare përditësuan gjetjet e ekspertizës, ku rezulton se barrierat mbrojtëse të rrugës nuk ishin instaluar sipas standardeve. Rrethimet mbrojtëse po ashtu kanë qenë të dëmtuara nga aksidente të mëhershme. Si rrjedhoi, mbajtësi si është montuar gabimisht me 2 vida në vend të 4. Kjo është arsyeja pse është thyer barriera mbrojtëse, pavarësisht shpejtësisë së ulët me të cilën ka qenë duke udhëtuar autobusi. Është konstatuar se mungojnë tabelat e sinjalistikës, si dhe ka shenja të dëmtuara, thuhet kështu mëtej në raport. Ekspertiza e parë për tragjedinë në Bullgari konstatoi se rruga kishte mungesa, por shkaktar për vdekjen e 45 udhëtarëve ishte zjarri në autobus. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim.